Rusia vendosi rreth 190.000 trupa në kufi me Ukrainën përpara se të pushtonte vendin, por mund të ketë forca të tjera ruse që po luftojnë në Ukrainë. Sipas një raporti të Times më 28 shkurt, më shumë se 400 mercenarë që i përkasin grupit Wagner janë dërguar në Kiev për të vrarë Volodymyr Zelenskin. Zyrtarët amerikanë thanë se kanë konstatuar disa veprime të përfshirjes së Wagner në luftë. Të raporte nuk janë konfirmuar, por prania e Wagner nuk do të ishte një befasi. Për vite me radhë, Ukraina ka akuzuar organizatën mercenare ruse, e cila duket se ka lidhje të ngushta me Kremlinin gjatë luftimeve në Luhansk dhe Donjetsk. Mercenarët, të cilët thuhet se kanë luftuar me Afrikën Veriore dhe Subsahariane, janë akuzuar për tortura, për dhunime dhe vrasje. Kush është grupi Wagner dhe cila është lidhja e tyre me shtetin rus? Nga këndvështrimi ligjor, Wagner nuk ekziston, sipas Sorka McLeod. Në vend të një entiteti të vetëm, Wagner është një rjet kompanish dhe grupesh. Wagner u themelua nga Dimitri Utkin, një ish ushtar rus me tatuazhe naziste. Thuhet se u emërua sipas kompozitorit të preferuar të Hitlerit. Në dhjetor 2016, Utkin u fotografua së bashku me Vladimir Putinin, presidentin e Rusisë, në një event në Kremlin, duke lënë kuptohet për lidhjet e fuqishme të grupit. Wagner mendohet se financohet nga Yevgeny Prigozhin, një biznesmen. Forcat e armatosura ruse po punojnë ngushtë me grupin duke i siguruar municione dhe avion. Kreu i shërbimeve të sigurisë së Ukrainës e ka krahasuar Wagner me një ushtri private të Putinit, që pas shfaqjes për herë të parë në Ukrainë në vitin 2014, mercenarët e Wagner janë shfaqur në shumë vende ku Rusia ka treguar interes. Ata kanë luftuar në Siri dhe Libi dhe së fundmi kanë qenë në Republikën e Afrikës Qendrore dhe Mali. Dërgimi në luftë i mercenarëve në vend të trupave të saj lejon Rusisë të minimizojë viktimat e luftës. Vendi gjithashtu heq një pjesë të përgjegjësisë, ndryshe nga ushtarët, mercenarët janë shumë të vështirë për t'u identifikuar. Mercenarët e Wagner janë akuzuar për shkelje të drejtave të njerëzit dhe gazetarët që kanë hetuar për Wagner janë vrarë. Për Prigozhin puna mund të jetë fitimprurse. Firmat e lidhura me të dhe Wagner kanë marrë kontrollin e naftës në Siri dhe minerat të diamantëve. Rusia nuk është i vetmi vend që ka mercenar. Grupet turke për shembull mendohet se veprojnë në Libi. Dhe disa mendojnë se shkalla dhe lidhjet politike të Wagnerit mund të jenë shumë të egzageruara. Nocioni i një organizate të fuqishme dhe në hije tashmë ndihmon Putinin të ngjallë frikë te njerëzit. Në të vërtetë, mercenarët e Wagnerit kanë qenë shpesh të pasuksesshëm. Ata u tërhoqën nga Mozambiku në vitin 2019 pasi xhihadistët filluan të vrisnin. Disa njerëz në vendet ku operon Wagner janë mirënjohës për mbështetjen. Në Mali, ku junta qeverisëse mendohet se paguan Wagner me 10 milion dollar në muaj, njerëzit shpresojnë se ata do të jenë më të dobishëm në arritjen e stabilitetit të vendit. Por nëse mercenarët e Wagner ndodhen tashmë në Ukrainë, jo të gjithë do të jenë të kënaqur me praninë e tyre. Përshtatur nga The Economist. Pamfleti është një platformë mediatike analitike që u lind si domosdoshmëri një tribune pa kompromis, si një zë i fuqishëm në luftën pa ekuivok ndaj krimit.